edhe ka thonë, ja Rasulullah, edhe ti përne, shako me neve, dhe të kuptim, na hajtë na me zëtë, po dhe ti me neve, ju karë mirë, ju karë mirë. Një grua e vjetër, plak, të këpëgëmëri, sallat sëmë i ka thonë, o dhe gërë Allahot, a jem unë në gjennet, ka thonë, plakat nuk shkojnë gjennet. Edhe e shprejke e gru, ka dalë e mërzishme, apo, edhe ka thishë përgëmë sëmë, e e këtu. Ka thonë, ti po, po jënë këtë mosh. Në gjithë grua që vdes në mosh, Allah Gjellë Gjellë hu, e fu në gjennet, në mosh të re, nga se nuk ka mosh të vjetën në gjennet. Mosha re është mosha, aja që i mundësën njëriut, apo, shëzimin e begative. Ti mosh njëri, për shambull, mi adhonë, co begatin do njo, mi adhonë, qka të dush, po në qësë është shumë i shtyrë në mosh, më nëzilevis, qëfa kuptimi ka begatit, së një shëzana, po. A dhe në adhim se do t'jemi në mosh të saktuar në gjennet, në moshëm, dhe me thonë, ka mas pajtim s'ka argument prejnë për këtë qështje, por, kuriosisht, trajtimet e djetarë shkon kaja që do t'jenë dikun në mes 30-tave, dikun kur është asë nuk është shumë moshë e re, po asë nuk është moshë shumë e vjetër. Një moshë kur fillon një të aman me ishë ju mirë, begatit, mirësit, një kuplu që shduhet, apëm. Allah alem, Allah në bo banor gjenetit e për moshë, edhe në Allah që farë moshë është, por duha tëmë që pejgamberi ka bu një loj shakaj me te, edhe kjo është shakaj me te. Edhe ka thonë, ja Rasul Allah, edhe ti përne shakaj me neve, dhe të kuptim, na hajtë na me zëtë, po dhe ti me neve, ju karë mirë, ju karë mirë. Ka thonë për mërëzëm, po, mi për sëfarë për shakaj, veç vëritë në thëmë. Thonë, shakaj e jam ka, dhe më honë, ka standard saktumë, dhe kjo është shakaj e besimtarit. Do njerë të bo shako për shambull, rajnë, apo, zbanë. Nuk bom për shambull bo shako, tu e të meru dikon, kemi të cikën hadith e he mërshme, apo. E të merën dikon, dhe të merë është aj që është shako, apo, një 5 herë, ko ati ka atak zemër, apo, të e të të kumë bo hajgare, nuk bo të hajgare kështu lotë. Hajgare të me konë hajgare, së da e rajshtë, është komplet shako, apo. Kër i ka dhonë vërshën kë grusë, nuk ka plaka në gjennet, që ka dhonë kësoj ti si e në gjennet, apo. Po ja ka kufizu mundësin që mosha, apo, jo te nuk jep shumë mundësin me konë gjennet, pësi mosh, jo si person, apo. Mëndaj që i ka, është afru shumë afrë saj, përse ka godit direkt, atë vërruna, apo. E të ka, po, atëm bëjshë ka në kuptim që me pas afrësi, më relaksu sahabët me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam.